Përshëndetje miq, jemi përsëri në stacionin tonë të peshkimit dhe sonde do prezantojmë një nga produktet që personalisht i kam shumë për zemër. Katana. Kur themi katana, është sinonimi i cilësisë dhe i garancisë. Sonde do të prezantojmë pikërisht grepin më të shitur në botë për garues dhe surfcasting, modeli 1215A. Modeli 1215A, i cili ka një përdorim tepër gjerë në botën e surfcasting, është me vrim shumë të vogël, që të ndihmon në kuarjen e thjesht të mezeve, po flasim për arenikulën, po flasim për koranin dhe krimba të tjera të cilët janë delikat, pra grepi me vrimën më të vogël në botë, që të ndihmon ta kosh lehtësisht mezen. Vjen në treg nga numri 20 deri tek numri 2, por jo vetëm në surfcasting. Grep që gjen përdorim të gjerë në surfcasting, në bolognese për numrat e vegjël, flasim ke numrat 14, 16, 18, 20, gjen përdorim të gjerë në feeder fishing dhe në disa teknika të tjera të peshkimit. Pse jo dhe për peshkim nga barka. Grep shumë i mpret në majt dhe autoferrant, ose në Shqip që bën vetë therjen e peshkut. Është e pa negocueshme prezenca e këtyre grevave në valizën time të peshkimit. Pra, 1215 Katana bestseller, ndoshta nga më të mirët sot për sot, jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë dhe në Evropë. 1215. Miq, do të shihemi në stacionet e radhës. Pafshim.